Ka diçka që ditë pas ditë në fakt në program, së do mos në muajt e fundit, më ka ndodhur shpesh që të ketë uh, lidhje direkte me figurat të njohora politike të Shqipërisë dhe në Kosovë, kam përshime ka qënë vetëm zoti Bejet Pacoli, po ti do më korejgjosh nëse jam gabim, që zhvillojnë vizita në Hagë të këzoti Hashim Thaci. Oh. Këto janë vizita të pak të nga unë, që kam mundur unë të diskutoj me zotin uh, Bejet Pacoli, Bamir Topi, apo dhe vetë Alfred Mojsiu, kanë të reguar se kanë një rëndësi të madhe politike në moment që, që ti shkon dhe aty të shohin se kush vjen e viziton dhe sa i rëndësi shumë është a person që ne kemi atje, pa vërësi se besojnë në hage dinë rëndësi në ashim thatë që të e të tjerve. Uh, a do ishte një plus i madh një vizit e Zotit Albin Kurti aty, një interes që mund të tregon të e qeveria e Kosovës për ata persona që po mbaen, a bje pak në sy mungesa e, e qeveritarve të Kosovës në hagë? Shikoni, krytari parlamentit ka qenë vizit. Pa. Por Albin Kurti, jo vetëm që nuk i ka vizituar ata dhe Vjosa Osmani, por për kundrazi kanë heshtur dhe kur një laf nuk e kanë thonë rrëdhë gjykote speciale. Zhvillimi ma dramatik dhe ma pozitiv që shkonë në favorin e krerve të ushtrisë qëllirimtare të Kosovës, është që gjatë këtyre dedve kanë dalë në pa, që ish kry prokurori i prokurorisë speciale, zoti Jack Smith, më të tjertë, më të tjertë, mm -hmm. kanë bashkëpunuar me agent të lartë të bjes serbe, të shërbimit informativ kontar të sërbis, duke i përgaditur, duke i para përgaditur, ka dokumente e fakte që edhe duke i paguar me lek, dëshmitartë e rajshëm për të dëshmuar rajshëm kunder krerve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Kjo është lajme ma pozitiv dhe këte duhet të apërdorin në qeveritartë andej dhe këndej, dhe besoj që do të ketë zhvillime dramatike brenda prokurorisë, të gjykatës speciale, prokurori e cila nuk pytë për askend, nuk jep logari askuj, dhe për informacionin e juj, gjykatës speciale edhe avokatin e popullit e ka në Italië është një italian. Do thot, edhe pse është e votuar kjo gjykat nga parlamenti dhe deputet të Republikës Kosovës, ata nuk i përgjigjen Kosovës, nuk i përgjigjen parlamentit Kosovës, nuk dhonë logari para askujt dhe nuk ndegjojnë para askem. Kështu që e Albin Kurti me Vjosa Osmanin dhe të tjertë do duhet të bisedonin drejt për drejt me Borelin, i cili është shef i caktimit bugjetit kësoj gjykate, duhet bisedonin me diplomat botror dhe duhej të rishikohet prej asderin zhë pozicioni i kësoj gjykate.